Pandemie koronavirusit ka goditur turizmi në disa nga qytetet historike në Shqipëri dhe shumë supermarje të vogla synojnë të gjenë forma për të mbuluar humbjet. Manjula Sheo, që drejton një supermarje me prodhime vendase në pazarin historik të Gjirokastës, thotë se po përdor për i gati një viti shitjet online. Pandemia na ka nxitur që të zhvillojmë shitjet online. Kemi filluar që vjet me fillimin e pandemisë kur nuk patëm dot mundësinë që të kishim klient fizik. Dhe munduam që të zhvillojmë këtë lloj tregtie, të cilën jo shumë e njihnim, por e shohim që sot dita ditës po rritet, ka interes dhe tashmë është kthyer edhe në një trend. Zonja Sheo thotë se më të kërkuara janë produkte tipike lokale, ndërkohë që shitjet në internet kanë disa lehtësi. Më së shumti ecin çajrat e ndryshme të cilat i kemi të zonës, pra produktet të cilat janë lokale, janë tipike të kësaj zone, tërhiqen, ndryshe nga ato që janë më të përgjithshme apo produktet që gjenden edhe në vende të tjera. Ndërkohë, kurse het kohë, dorëzimet bëhen me post, pagesa bëhet në dorëzim, dhe kështu që ka disa lehtësira që janë krijuar edhe nëpërmjet postave private, të cilat e kanë çuar përpara këtë gjë dhe ne na ka ardhur në ndihmë. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, shitjet online në Shqipëri shënuan një rritje me 9.5% në vitin 2020, krahasuar me vitin 2019, ku artikujt ushqimor, pijet, por dhe ilaçet dhe vitaminat janë ndër artikujt kryesor të kërkuar. Kazbi Elazo, që punon në postën shqiptare, thot se prirja e rritjes së shitjeve online vijon edhe këtë vit. Gjatë tremujorit të parë të vitit 2021 ka pasur një rritje të madhe të blerjeve online, sidomos të paketave dhe të kolipostave. Paketa ka pasur 2093 cop, kurse koliposta ka pasur 162 cop. Zonja Lazo thot se në përputhje me masat e pandemisë, shumë nga pakot postare shpërndahen pranë familjeve. Për sa i përket pandemisë, ne kemi marrë masa që paketat dhe kolipostat mos të vinë njerëzit këtu, klientët të vinë të marrin këtu, po të shpërndahen në për shtëpira. Sipas të dhënave zyrtare, blerjet online në Shqipëri janë kryer nga 19.5% e popullsisë së grup moshës nga 16 deri në 74 vjeç vitin e shkuar. Zonja Sheo thotë se nevojiten trajnime për të përmirësuar shitjet online dhe promovimin e prodhimeve tek përdoruesit. Së është e nevojshme që bizneset të kenë një trajnim drejt kësaj, pasi nuk kemi pasur një huri të mëparshme. Ndërkohë edhe nevojitet e-commerce, të cilat mund të përfshijnë disa nga bizneset për të tregtuar produktet e tyre artizanale. Ka goxha konkurrencë në shitjet online. Klienti mund të krahasoj çmimet në një kohë të shkurtër, sepse i ka të gjitha rrjetet online. Mund të krahasoj produktet, ka llojshmëri të madhe dhe kjo është një lloj konkurrence e cila na nxit dhe ne për të zhvilluar dhe për ta përmirësuar produktin, çmimin, shërbimin, të do një kohë të gjatë që të merresh me rrjetet sociale, me promovimin e produktit, edhe online përveç se edhe fizikisht që e kemi bërë gjithmonë. Familjet shqiptare kanë përmirësuar vitet e fundit lidhjet me internetin. Sipas Instat, gjatë vitit 2020, përqindja e familjeve shqiptare që kanë akses në internet ka shkuar në 83.3%, krahasuar me 82.2% që ishte në vitin 2019. Për Zërin e Amerikës, nga Gjirokastra, Raymond Kola.